Një mësafir erdhi te dera duke kërkuar leje që të futet në jetën tënde. Është ai që vitin e kaluar bëje plane se si do të kalosh kohën me të. Dhe kur erdhi, dështove në planifikim. Këtëherë erdhi përsëri me shpresën që ti je i përmirësuar. Nuk ka kohë më. Erdhi Ramazani, ky mik i pastërt dhe përplot begati. A nuk ardh koha që ti të reflektosh? A nuk ardh koha që ti tërkasësh në portat e krijuesit, i cili kënaqet kur ndëgjon zërin tënd në një qoshe të errët, duke e lutur me përgjërim që ti falë mëkatet? O robi Allahut, a nuk ardh koha që të heqësh dorë nga mëkatet që rëndojnë në supët tua çdo ditë e më shumë? A nuk të vjen turp? Kthehu te Allahu. Mëshira të cilët ja kalon mëshirës e prindërve të tu. Kthehu te ai cili rregullon jetën tënde. Ai cili të ruan, të dha shëndetin dhe të dha mendjen. Ja ku e ke shansin me mikun i cili sapo erdhi. Nderoj atë duke nderuar vetën tënde. Ai do të ndërmjetësoj për ty ditën e gjykimit dhe mund të jetë shkaku i xhenetit tënd. Nderoje. O Allah, mos na privo nga namazi me xhamat në Ramazan. Mos na privo nga iftarët me të dashurit tonë. Mos na privo nga knatësia e faljes së tarafive. O lutje pranues. Mos në ndërshko, por në më shiro, sepse ti je më shiruesi më i mirë.